Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Selin dhe Gimbo më të dashuruar se kurrë, publikojnë foton e parë. Pas fitores së merituar nga Selin Bollati, vajza 23 vjeçare e cila theu shumë tabu, tregoi dinjitet, parime dhe vlera brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Pas daljes, ajo ka reaguar për herë të parë duke publikuar një foto krah dashurisë së saj, DJ Gimbos, në Instagramin e saj privat. Ajo shkruan, "To be continued", pra tregon që planet të cilat përfshijnë dyshen janë në vazhdimësi dhe pritet shumë surpriza nga ata të dy. Jemi vërtet shumë të lumtur që një ndër çiftet më të preferuara të publikut ka qenë vërtet një dashuri e sinqertë që po vazhdon edhe jashtë atyre mureve.